Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka bërë të ditur nisjen e aksionit të pastrimit. Megjithatë, jashtë vëmendjes së tij nuk ka kaluar protesta përpara parlamentit. Ne kemi parë këto ditë shumë konflikte dhe kemi parë një politikë që do që ta përçajë qytetin. Unë besoj që ky qytet ka më shumë mirësi sesa prapësi. Ky qytet ka më shumë dashuri sesa urrejtje dhe ky qytet ka më shumë punë sesa dhunë. Madje i është shprehur se ndihet i inkurajuar prej guximit të efektive së plagosur. Jam shumë i inkurajuar që qeveria po merret posaçërisht me trajtimin e saj, ama më jep dhe një kurajo e gjithë kjo histori dhe gjithë këto ngjarje. Më jep kurajo që sot ka më shumë qytetarë si Ina që duan shtetin sesa ata që e dhunojnë. Sot ka më shumë qytetarë si Erinda që pastrojnë Tiranën sesa ata që e ndosin. Sot ka shumë qytetarë si Iliri që duan punën sesa ata që duan dhunën. Dhe përsa kohë që e mira në tërsi është në shumicë në Shqipëri, unë jam i bindur që e mira do triumfoj, puna do triumfoj dhe progresi për Tiranën nuk do të ndalë. Kryebashkiaku uftoi qytetarët të bashkohen me projektin e pastrimit. Qofse më parë kishte një lloj stigme dhe njerëzit refuzonin si duke si një gjë e kohës gjaxhit, sot kemi kuptuar që dhe në Gjermani, dhe në Australi, dhe në Amerikë pastrohet. Edhe ka njerëz vullnetar. Kjo është një zonë jashtëzakonisht e frekuentuar pas fakultetit gjeologjik, ku shumë njerëz e preferojnë për piknik, po fatkeqësisht e lën të gjithë produktin e post piknikut si instalacion park. Kjo nuk ka sens. Kështu që sot po e pastrojmë duke dhënë shembullin, dua të falenderoj shumë studentët e gjeologjikut që na u bashkuan në këtë aksion, profesorët e tyre për të kuptuar që kjo është puna jonë përbashkët. Veliaj i theksoi se mjedisi është një pasuri e përbashkët, ndaj dhe të gjithë duhet të japin kontributin e tyre.